Mirë se u gje. Sa vite u bën që keni këtë supermarket? Po, 30 vjet. Për fillimit. Po. Keni qenë me profesion? Profesionin marangoz? Dhe kjo ju ka shtyt ta hapni apo jo? Fillimisht besoj biznes familjar apo jo? Po tani sa keni? Keni 30 punëtorë. Po pa këta më, të kanë ikën. Panik. Pa i linja. Janë largu në migracion? Po. Ju i trajnoni vetë këtu, apo i merrni me një farë shkallë trajnimi? Unë e marë. Lulzim Basha, së pari të falënderoj për ardhjen. Do t'ju japim besimin e plotë kësaj radhe, që qeverisësh, Lulzim Basha, patën edhe njëherë, ky popull është i vujtën. Akoma vun, duhet se zben që ne t'ja hymë nga para. Po me të vërtet, duhet kësa rola të përdojmë meritokracinë e sakt, që t'jemi njerëz të përzgjallën që i shërbejnë t'i vend dhe i shërbejnë t'i kompë. Se që ne përshojmë televizionet, anë t'i qështë mediat, po japin iket masive t'i popë. Nuk është problemi që ngriti Rama apo ngriti kusht tjetër që të marrim njerëz nga të importojmë njerëz. Jo. Ne duhet ta ndërtojmë vetë dallin. Nuk kemi nevojë të marrim as nga Bangladeshi dhe as nga një vend tjetër aziatik. Ta shpërbëjmë, do të thonë nëse ne do të marrim, do ta shpërbëjmë te komp. Prandaj u lutem shumë në emrin tim dhe në emër të gjithë këtyre njerëzve, tyre se ka supermarket këtu, që ne duhet të ulim taksa. Taksa është me diskriminusja të vëndë, të varfërën. Pra nej, nuk është rëndësishme që ne të punëm e taksa të lërda. Të quës dhe tyshë të usori si kërministi i taksa të uta. Kemi energjin elektrike, prallojmë, pa mytë Shqipëria. Kemi gazojnit që ne prallojmë gazojnit, një masë vogël dhe kemi ne një qmim më të lartin në rajon, është pa imagjinueshme. Të lutem Basha, ne kemi probleme edhe me gjitha taksat, ne nuk e vendosim që ti themi së gjitha, por kemi sa të dush që ti shërbejmë ti vend. Faleminderit dhe suksese si gjerisht. Faleminderit nga zemra. Kjerën tjetër do të presim si kryeminist. Faleminderit shumë. Urim. Mirë se ke ardhur, zoti kryetar, edhe kryeminist i ardhshëm i padiskutuar i Shqipërisë. Unë edhe unë jam një tregtar, biznesi madh i thojmë, po ka 8 vite që na po mi jetojmë. Asë këna marë taks Covidit, pa Covidit, të rapunëtor që i këna pagu vetë. A gjepa të tujë? A gjepa të tonë. Unë ti me thonë, për 2 mujë kam humi 10 milion lekë. Karantinës, 2 mujë që kam dhejtë pagu. Unë ka kërë lekët që kam marë. Dikur që kam marë 400.000 lekët, unë që kam marë asit. Pa glukë që kam marë, pa Covidit. Unë 2 gjana du me të gjohë. Se jam du me rinovu makinerit, edhe e shabë që jashtë një taksë të përshëja është shumë e randë. Jo për mu, për tanë biznesin shqiptarë. Të lutëm që se ke mundësi, o me përgjysmu, ose me hek fare të përshëja në makinerive. Ta që du me plejë një makineri 100.000 euro, dhe kanë bilanë që 20.000 euro të përshëja. Pak kena dëmtu nga Covid-i, pak nga tana përruk që ka në rapë biznesi, ka rapë ka shku dretë falimentimit, një, që se s'mundë me hek me përgjysmu.
me mujt me na simulu edhe me kërdinat të ut, buta. Njena. Plus, më dhena, edhe të vëshërë dritave atë na. Kur paguim kaj milion e gjysë drita, heri 10%, i thujnë edhe 300.000 lek të vëshërë. Paktën me ullë. Nuk pa thëmë përsigurimit e ke thonë vetë, përsigurimit është nërë që do t'i ullim dhe t'i bojmë. Edhe një tjetër, kur morën punëtor të ri në punë, kur morën punëtor të ri në punë, maksimumi me mujtë milion, 2-3 mujtë në provë. Përse vjen ata si gjëndër të Haji Qamilit. Taksidorë, mua mirë mi qujtë taksidorë. Vjen aty, se kejnë sigurum, po me të më ka darë, mas i ta shë morën në punë. Ta përveja, banas. Diqa mundën me bu dorë në biznesës e zbanë, se ne jena generatori motori e ekonomisë shqiptare. Tanë paguen me taksat tona që paguen taksat, sigurime, taksat njën e tjetën. Me mujt me ndë i mu biznesin, banë punën motë mja, ka që kishonë. Pra në nërështë, që më në qëtë. Këtë të arë, mirë se gjarët. E tanë këna prit me shef, një këtë ditë me taku. Se po banë 8 djetë, që me këtë qeveri nuk e nga pa gjanë për smarit. Py pa ndesh drita të shtrejta, ndesh ujë shumë nëllët, me fmi smurë që janë me invalita në shpi, më shkojnë 20.000 lek ujë në mujt, më shkojnë 50.000 lek drita, sa nuk me si mundri bëjbaloj jetis. Na jena shtresë shumë e lullën, ku vje puna, nuk e ka vudohen kush për ne. Na të bajmë thire ty, si menojmë ishin e 50%, se ishin 100%, 50%, se dhe jesh kriministë i Hashim i Joni, me vund dohen në shtresën e ullë. Mirëse erdhe kryetare. Mirëse u gjej. Së shpejt e shpesa dhe kriministë i Hashim. Faleminderit shumë. E kena për njerë, unë e kam për njerë, me gjitha shokë tonë, që marim pjesën këtë bashkë bisetim, edhe kena shpresa të mlaja. Spari ju falenderoj për mikpritjen. Në qytetin e Shkodrës, kam qenë regullisht dhe një nga pjesët më të rëndësishme, të vizitave të mija, këtu e kam konsideru gjithmonë kontaktin me biznesin. Me biznes në vogër, ku kam shëtit derëm derë, në rrugët kryesore, por dhe në lagjit e qytetit, dhe kam pa me sytë e mi gjendjen e mjerueshme ku ndodhet, por dhe me biznesin prodhus, ku Shkodra ka qenë udhëheqëse e prodhimit, e në veçanti e prodhimit për eksport, që nga fillimi i demokracisë e këtej. Si gjithë Shqipëria dhe Shkodra është një krizë të thellë ekonomike. Madje do të thoja për shkak të diskriminimit politik, ekonomik, financiar që është bërë nga ky kryeminist dhe nga kjo qeveri nike, Shkodra e ka përjetuar edhe më thellë krizën ekonomike 8 vjeçare. Dhe kjo duket qartë edhe numrat e njerëzve që largohen, në veçanti numrat e rinisë që largohet. Tani pyetja e 25 prillit është fare qartë, çfarë do ndodh nëse nuk ka ndryshim? Sigurisht nuk do të ketë asnjë farë përmirësimi. Gjërat do shkojnë keq e më keq. Shqipëria do të vazhdojë të zbrazet nga më të rinjtë, nga talentuarit, biznesi do të vazhdoj të vuaj kulturën e harbutërisë, të gjobave, të pandjeshmërisë që ka kultivuar ky kryeminist dhe kjo qeveri. Prandaj zgjedhja është fare e qartë me 25 prill. Të vazhdosh në këtë rrugë do të thotë të shkosh me këmbët e tua sy mbyllur drejt greminës. Duhet ndryshuar një orë e më parë. Dhe dëshirën për ndryshim, vullnetin për ndryshim, thirrjen për ndryshim, unë sot nuk e dëgjoj vetëm në Shkodër, dhe vetëm nga sipërmarrja, po e dëgjoj kudo në për Shqipëri, dhe nga çdo shtresë dhe nga çdo grup shoqëror. Arsyeja pse vim tek ju sot nuk është thjesht dhe vetëm për të përsëritur hallet dhe problemet që i kemi dëgjuar dhe i kemi diskutuar prej kohësh, por për t'ju thënë që në bazë të halleve dhe problemeve, në bazë të këtyre sfidave dhe vështirësive të 8 viteve që ka hequr
si përmarja shqiptarën tërsi, biznesi vogël, biznesi madh, biznesi prodhues, dhe që është përcjell pasaj edhe ke punëtorët tuaj, të punonjësit, dhe të familjet e tyre, ne kemi hartuar një program me zgjidhje konkrete. Natyrisht nuk është një program mrekullish, se që tha dhe vetë. Nuk është një seri premtimesh, se ju jeni ngop me premtimet pambajtura. 8 vjetë premtimet pambajtura. Premtimet cilat jo vetëm nuk u realizuan, por shkojnë drejtimin e kundërt. Rriti çmimin e karburantit, rriti çmimin e energjisë, rriti taksat. Ç'a ndodhi? E paguan qytetarët, e paguan familjet, e pagoi biznesi. Programi ynë synon rreth parë ta bëj Shqipërinë prapë konkurruese si brenda për brenda ashtu edhe në rajon. Prandaj taksa e shesht 9%, ulja kontributit shoqëror në 18%. Ulja çmimit të karburantit me 240 lek, duke heqë 240 lek taksën rama mbi karburantin. Fashat e energjisë për biznesin prodhues, sikundër edhe një klim miqësor ndaj biznesit, i cili harxhon sot jo orë, e ditë, po javë në terrorin e kontroll pas kontrolli, inspektoriat pas inspektoriati, burokracia pa fund, aplikacione, aplikime pa fund dhe që s'marrin kurrë përgjigje, stres, dhe gjitha kjo natyrisht përkthehet edhe në kosto financiare. Koha është flori. Dhe për askënd më shumë se sa për sipërmarrjen, për biznesin. Ju e paguani këtë faturë, natyrisht të faturë e paguani dhe punonjësit tuaj. Tani, me lekët që do të mbeten në xhepat tuaj, në kontot tuaj, me programin ton, ju do të jeni në gjendje rreth parë të investoni, të hapni vende të reja pune, të rrisni prodhimin, cilësinë e prodhimit dhe të jeni në gjendje po kështu të përgjigjeni edhe kërkesës për paga më të mira që kanë njerëzit për të përballuar kostën e tyre të jetës. Dhe kjo na bashkon të treve. Qeverinë e ardhshme, ju si sipërmarrje dhe punëmarrësit, punonjësit tuaj, të cilët janë ata që e vuajnë palc varfrin rritjen e kostos jetës dhe pamundësinë për të rritur pagat, sepse siç e keni thënë vetë, gjatë tyre 8 viteve qeveria s'ka menduar për asgjë. Pa diskutim, pjesë e planit tonë është edhe investimi. Investimi juaj dhe investimet e huaja. Dhe ajo që përmendet për TVSH-n e makinerive, mbi një vlerë të caktuar, që ishte një masë që e morëm për të ardhur në ndihmë biznesit, provoj se ishte një masë e duhur. Më fal, po çfarë të duhet ty? Një rregull TVSH-e 20%. Kur biznesi nuk është në gjendje ta blej atë linjë prodhimi. Në qoftë se ajo linjë prodhimi blihet, vjen në funksion, prodhon, punson, punson krye familjar, rrit konsumi në atyre familjeve, atëherë gjithë kanë përfituar. Kjo është logjika e një qeverie që është pro sipërmarrjes, pro biznesit, dhe natyrisht duke qenë pro biznesit, është dhe pro punësimit dhe rritjes rrogave. Ndajmë planin tonë, kemi parashikuar këto masa, të cilat cekët, dhe që të funksionojnë, jo thjesht jenë të shkruetur në letër, si që janë sot një pjesë e mirë për tyre, po nuk zbatohen, po nuk dhe kaparin, po nuk dhe rrëshfetin. Madje ju e dini fare mirë. Tani duke e parë që biznesi s'ka as lek për t'ju dhënë, tash shkojnë dhe futen si aksioner, e marrin pjesë të biznesit. Kjo është shkalla më e lartë e korrupsionit, siç e cituan edhe raportet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Departamentit të Shtetit, raporti Transparency International, shkalla më e lartë e korrupsionit, kur qeveritarët e konsiderojnë veten e tyre padron të vendit, e konsiderojnë veten e tyre pronar në biznesin tuaj, që e keni ngritë me djerës, e keni ngritë me sakrifica, në 30 vite. Jo vetëm nuk bëjnë detyrën nda jush, por ju kanë hipur mbi shpinë. Nuk ndodhë kështu, në asë i vend tjetër të rajonit, kam problemet, gjithë. Para disa ditë është kisha për vizitë zëvëndës kryeministri Macedonisë, 1.5 miliard euro ka dhënë Macedonia për të luftuar efektet e pandemisë. Nëse ju më thoni që 200 punëtorë për 2 muaj i keni paguar nga xhepi juaj. Dhe kjo është natyrisht një gest fisnik për të përshëndetur se do kishin ngelur për bukën e gojës për ndryshe. Po si ishte detyra juaj dhe s'është detyra juaj, është detyra shtetit. Prandaj ka marr taksat nga ju. 30 vite me radhë. Që ditë tilla të gjendet pranë biznesit. Ne besojmë fort se këto dy faktorë do të ndihmojnë për të kthyer pozitivitet, konkurrencë, trajtim të barabartë dhe stimulim tek biznesi shqiptar. Nga njëra anë, plani ynë fiskal, i cili do të ulë taksat, nuk do të jenë më të larta as taksat, as çmimet,
e energjisë dhe të naftës se Malizi, apo Maqedonia, apo Kosova. Dhe së dyti, qasja jonë dhe si përmarjes. Ju jeni shpresa për të nxjerrë ekonomi nga kriza, jo lopa për të mjel për gjepat e korruptuar të zyrtarve. Dhe është të turpshme që në vend që të marë përgjësit për 8 vjetë dështime, aji që ti ka arë tani momenti për të largu me votë, bredhë në për Shqipëri, duke të treguar broçkulla nga mëngjesi deri në darkë, dhe duke thënë që ajo që na pret po e votuan për mandatin e tretë është që do na sjellë punonjës nga Bangladeshi. Po ju them, ashtu siç e ka thënë vetë, që me të vërtetë edhe 4 vjet të tjera me këtë njeri të papërgjeshëm nuk kemi pa asgjë akoma. Jo punëtor nga Bangladeshi, po do ta bëj Shqipërinë më keq se Bangladeshi. Dhe këtë ju e dini fare mirë. Në çdo aspekt Shqipëria do fundoset, do shkoj keq e më keq, në ekonomi, në arsim, në shëndetësi. Jo punëtor nga Bangladeshi, po Shqipërinë më keq se Bangladeshi. Po t'ja hapim edhe një herë derën të keqes. Se po troket, thot duhet dhe 4 vjet. Mbyllja një derën në fytyrë. Ti themi boll më, të votojmë për ndryshimin, të votojmë për Shqipërinë në Europë, një rrugë që e kemi nisë gjithë bashku, e cila deri më sot ka mundësuar lëvizjen e lirë pa vizat shqiptarve dhe nesër do mundësoj edhe standardet e tjera të Europës, që është trajtimi barabartë para ligjit, që është qeveria në ndihmë të sipërmarrjes, në ndihmë të biznesit, që është qeveria në ndihmë të familjeve me pamundësi ekonomike. Prandaj kemi vendosur dyfishimin e ndihmës ekonomike si prioritet tek pjesa sociale e programit ton, duke përfshirë këtu edhe ndihmën ndaj personave me aftësi të kufizuar, që folën pak më përpara, zotëri, për djalin tuaj. Të gjitha këto janë të mundura qoftë plotësohen dy kushte kryesore. Kushti i parë që Shqipëria ta taksojë biznesin sipas planit ton në mënyrë të ndershme, të drejtë, me taksën e sheshtë 9%, jo biznes në vogël sigurisht, siç gënjen ai. Biznes i vogël do ketë një tavan jo më shumë se 0.5% e xhiros vjetore. Jo më shumë se 0.5% e xhiros vjetore do të jetë tavani i taksave dhe tarifave vendore për biznesin e vogël, të cilin ne e konsiderojmë çdo biznes me xhiro nën 140 milion lekë të vjetra në vit. Dhe me këto masa të marra së bashku, me një frymë të re, pozitiviteti, partneriteti, jo ortaklëku, partneriteti me sipërmarrjen, me të vërtet që ne do të arrijmë qëllimet që kemi vendosur, qoftë në kuadrin e punësimit, ku me programin ton presim që në 4 vitet e para të hapim 110 mijë vende të reja pune, qoftë në kuadrin e rritjes rrogave, të rritjes mirëqenies për përballimin e kostos jetës që është problemi kryesor sot për Shqipërinë dhe për shqiptarët, e në veçanti për zonat diskriminuara si Shkodra. Dhe së fundmi, duke bërë të mundur këtë, do të ndalim edhe plagën më të madhe që është hapë në trupin e Shqipërisë sot 8 vite, që është emigracioni masiv. Shumë gjëra kanë shku keq e më keq, po diçka që e vëre në çdo qytet Shqipërisë është gjithmonë më pak të ri. Kjo do të ndalë. Punësimi i rinis, kualifikimi i rinis, punësimi i rinis me paga të mira do të bëjë të mundur që djemt dhe vajzat tuaja të jenë afër jush, të jenë me ju, ta themelojnë jetën e tyre këtu dhe të jenë gjendje të përballojnë me dinjitet koston e jetës e të jetojnë me një cilësi të re jete në vendin e tyre. Ndaj nuk na duhet ai që do të na sjell Bangladeshin këtu, po në fakt do të na çojë ne në nivelet e Bangladeshit, po na duhet të jemi bashkë, të votoni për Partinë Demokratike, për numrin 9, për ndryshimin me datë 25 prill dhe të jeni të sigurt që ne kemi planin, ne kemi vizionin, kemi vendosmërinë dhe përvojën që rrugën drejt Bashkimit Evropian ta çojmë deri në fund. E kemi çuar deri tek heqja vizave, do ta çojmë deri në fund dhe do sjellim fonde europiane, standarde europiane dhe cilësi europiane që është ajo që duan të gjithë, se të gjithë shqiptarët, të gjithë shkodranët, të gjithë Shqipëria e di që antarësimi i Shqipërisë në Europë është garanci për mirëqenien, për demokracinë dhe për stabilitetin. Ndaj ju falenderoj nga zemra për mbështetjen e jashtëzakonshme që Shkodra dhe sipërmarrja shkodrane na ka dhënë edhe në hartimin e këtij programi. Dua t'ju them, dua të ndaj me ju që në të njëjtën formë, në të njëjtat gjatësi vale me ju është sipërmarrja shqiptare kudo, e çdo lloj, e çdo fushë,
nga Gjirokastra dhe Vlora, në Lezh, e në Kukës, e në Dibër, e në Korç, e në Durrës. Sepse kësa radhe, na bën bashk diçka shumë më e madhe. Nevoja për ndryshim është më akute se kur. Ndryshimin e shof që për shumë për jush ka arritur, por ju kërkoj që të bëni gjithçka, sisi për marje, punojnë si tuaj dhe gjithë, bëni diçka, ta keni qartë. Ne kemi përgjegjësim për treguar rrugën drejt ndryshimit dhe për t'ju drejtuar atë rrugë. Ju keni përgjegjësim për ta bërë ndryshimin të mundur, sepse ndryshimi bëhet i mundur vetëm me votë masive me 25 prill. Dalje masive dhe votë masive me 25 prill për të larguar të keqen, për të mbyllur derën të keqes dhe për të mundësuar ndryshimin që dëshironi dhe që do ta keni. E fundit fjalë, me që ma kërkuat, po e përsëris, se nuk është hera parë që e them. Një zotim që do të ndajë dhe kulturat politike të tranzicionit nga ajo që do të nisi ekipi im dhe unë, që përkasim një gjeneratë të re, të formuar në perëndim, por dhe të mësuar me konceptet perëndimore të politikë bërjes, është që në qoftë se nuk i mbajmë zotimet e planit ton, unë nuk vi t'ju kërkoj prapë votën për një mandat dytë. Dhe le ta bëjmë këtë një standard në politikën shqiptare. Duke filluar nga 25 prilli, votoni për një kryeministër i cili në qoftë se nuk i mban zotimet, nuk vjen të kërkojë një mandat dytë dhe i thoni ik dikujt tjetër që ka patur dy mandate, ka patur më shumë pushtet se çdo kush tjetër që nga koha e Enver Hoxhës dhe nuk ka turp dhe vjen kërkojë një mandat tretë me kërcënimin se do ta bëjë Shqipërinë më keq se Bangladeshi. Besoj gjërat janë të qarta si ky diell sot, kështu që ju falenderoj për mbështetjen dhe ju uroj për një fitore që nuk do të jetë vetëm e Partisë Demokratike dhe koalicionit ton, po do të jetë e çdo shqiptari, do të jetë fitoria Shkodrës, do të jetë fitoria gjithë Shqipërisë. Faleminderit shumë.